Të duhet vetëm një spërkatës si kjo për të krijuar apo improvizuar një vepër arti, ose për të përcjell një porosi në muret e qytetit. Por me të njëjtin mund të shkaktohet urrëtie ndër etnike duke shkruar parulla me përmbajtje të gjuhës së urrëties. Kjo e fundit ndodhi me kryetarin e këshillit komunal të Kumanovës, Maksim Dimitrievski, ku në rrugën para shtëpisë së tij kishin shkruar porosi me përmbajtje me gjuhë të urrëties. Cveta Nedelkovski, pronari një dyqani të specializuar në ngjyrash për grafite, thotë se në të shumtën e rasteve po keq kuptohet dhe keq përdoret arti i grafiteve. Sipas tij, parullat ofenduese me shkrime nacionaliste i bëjnë fëmijët dhe jo personat që merren me këtë art. Në këto parulla unë nuk shoh asnjë kënaqësi dhe sfidë personale dhe prandaj besoj se këto shkruhen nga fëmijët. Kur themi grafik, ne më shumë mendojmë në grafik artistike me shkronja të stilizuara për të cilët punojmë me ditë të tëra që përmes tyre të shprehim ndonjë art. Këto mund të jenë edhe parulla politike të zakonshme. Një artist i grafiteve që kishte ardhur për të u furnizuar me ngjyra në këtë dyqan, thotë se qëllimi i tyre është që të krijohen vepra arti që përcjellin mesazhe pozitive dhe jo mesazhe negative. Ai kërkon më shumë hapësirë për prodhimin, siç thotë, të gjërave të bukura dhe jo ofenduese. Po duhet të legalizohet në disa vende, do të ishte më mirë. Edhe pse janë murët bosh dhe duhet të ishin të mbushura me grafike. Qytetarët thonë se shpesh kanë hasur grafite me porosi me gjuhë të urrëties. Unë kam 40 vjet edhe këto grafit unë i mbaj mend që moti. Grafiti si grafit është i bukur, por grafit me përmbajtje të tilla mendoj se secili do t'i pengonte. Po më pëngojnë, në një ndërtesë të bukur ku ka fasadë të pastër dhe të shkaravitet, ajo më pengon shumë. Nga Ministria e Punëve të Brendshme për Televizionin 21 theksuan se me ligjin për pastërti publike, neni 17 thekson se është e ndaluar që në objektet publike të shkruen grafite apo të ngjiten plakate. Ndaj personave fizik që kapen duke kryer vepra të tilla të paligjshme, shqiptohen dënime prej 50 eurove. Nga komuna qendër thonë se policia duhet të gjejë autorët e grafiteve me përmbajtje me gjuhë të urrëties.